vetëm si një fenomen që ndonë tje. Unë do të analizoj këtë në vazhdimësin e këthimit të parlamentit shqiptar nga një vënd i cili duhet jetë vëndi ku do të bëhet diskutimi politik, vëndi ku do të vëndi i fjales lirë, vëndi ku të me të vërtet deputetet e të dy klave politik të ngrejnë shqetsimet që ka sot Shqipëria, hajo është bërë të themë sinqerisht një, është këthyrë në një parlament i cili për fjesht vetëm qfaqje për të marë më duket akoma më shumë me këte edhe vetë media. Edhe unë për këte nuk fajsoj vetëm një rëmpalë, unë fajsoj edhe drejtuesit e parlamentit shqiptar. Sepse kryetaria e kuvendit i ka të gjitha dispozita dhe të gjitha mjetet që parlamentin ta vej në një rrugë të drejtë. Ose në mos në qofë situata bëhet me të vërtetë që sharake, ajo me autoritetin e saj duhet të di të mbylli seancat dhe të vejë rregull që në qoftë se me të vërtetë në parlament fillojnë të tilla çfaqje të shumtuara, unë për mendimin tim them ajo duhet ta mbylli më një herë seancën. Dhe për këtë nuk është vetëm ajo që neve po të regohemi të me thëmë, jo ka shi vetë dëgjuesve tanë, por dhe ka shi gjithë përfaqësuesve tuaj, edhe mediave që i shikojnë këto zhvillime politike në parlamentin shqiptar, po krijojnë me të vërtet për shtypjen që Shqipëria, Shqipërit, parlamentit shqiptar i mungon serioziteti minimal i një godine që quhet parlamenti i Shqipërisë. Tashti, konkretisht për rastin e pjeshëm, është me të vërtet një gjë e turpshme, një dhunë, dhe më thënë, skandaloze, që unë nuk di si t'i dhe dhe emri, çfarë lloj dhune, se dhunimi ndaj grave dhe zonjave në Shqipëri është në shumë aspekte dhe në shumë forma, po ky dhunim në ambjente ku... Në vëndin e punës dhe në qëfar vëndi? Në ambjente dhe parlamentet qiptar, unë nuk di si dhe emrë, dhunë politike, dhunë mafioze të njerëzve dhe bëtënë të cilët përmendimin tim janë të gjveshur edhe nga gjdo ndjenjë humanitare, nga gjdo ndjenjë mirësjellje dhe respektin në mënyrë të veçantë kundrejt zonjave. Ju ka dhe një gjë, se ju shikoni vetëm dhunë ndaj zonjave, po nuk është... është dhunë ndaj institucionit. Po është dhe pra, se kjo dhe kjo dhe më e rëndë. Po shumë e rëndë, sepse ajo nuk reagoj si zonja, ajo reagoj si një njëri institucional. Ajo është deputeta aty. Ndërsa ata... Dhunë ndaj kundrejt institucionit ka kohë që ka filluar, edhe më duket që i përqen të dy palve për qëllimet e vepa. Shumë duket mua. Prandaj, aqë më tepër, si është e mundur që në mbledhin e një komisioni shkojnë njerës që nuk janë antarë të ati komisioni? Unë nuk e di, qëfar bëjnë të ratoroje që paguen edhe mban parlamentin shqiptar? Pse i lejojnë të hynë ato? Kjo për mua të regon që ka një qëllim të përbashkët për interesa politike të si cilit grupë politik. Sepse me këte fiton pikë pjesa kërësisht e majorancës, edhe i fraksion politik që me ndoj unë mund të arri të bëhet me të vërtet një forcë politike nga ajo pjesë e partijës demokratike. Aqë më tepër që ato të sënoj një zonjë e cila për vendimin tim ka një personalitet të veçantë politik. Ajo ka mbajtur një qëndrim të pandryshushëm me të gjitha lëvizjet që janë bërë brenda fraksioneve të partijës demokratike. Do më thënë që të regon që është një zonjë, jo vetë me bon sen, po një zonjë e cila i ka të qarta bindit e sajtë politike dhe që vrimin për cilin ajo jep kontributin e sajtë në parlamentin e Shqipërisë.